Mirë, do të kalojmë një tjetër bisedë, do të flasim fakt për basketbolin, sidomos pas suksesit të Tiranës në Kupën e Federatës. Është bashkuar me ne në studio një nga lojtarët kryesorë të ekipit, Endrit Hysenagolli. Endrit, mirëmëngjes, faleminderit që jeni gjithë këtu. Mirëmëngjes. Një sukses i parë, ju në fakt ishit një rikthim i bujshëm tek Tirana, duke marrë parasysh vitet e suksesshme kohën parë, do të thoja, në thonjë. Si ishte për ju ky rikthim dhe sa inkurajues është ky titull? Po më thënë drejtën, u riktheva mas disa vitesh e Tirana, dhe më thënë ishe një periudhë rreth 3 vjeçare, që isha në qytetin e Durrësit. Më ndërë se kisha ardhë koha për të rikthyer në shtëpi, dhe besoj që s'ka më bukur që rikthimi nisi me një trofe si që është Kupa Federatës, dhe arritëm bënim rezultatet mira dhe punë mërnim kupën. Ishit gjatë gjithë lojës në avantaj, ishte një takim, po themi, thjesht për ju, apo deshët mundoheshit pak? Me thënë drejtën, takimi final ishe, për mua ishe një takimi thjesht, sepse shorti dhe fati vendosi që ndeshët më të vështira të kishim fillim. Kishim në Kamzën që ka 4 lojtarë huaj, ndeshën e dytë e kishim një nga ekipeve më të mira, që është Vllaznia, dhe atë ajo ishte ndeshja kyçe. Kush mendoi unë që kush fiton ta ndeshje do merrte edhe kupën. Pra finalja ishte në gjysmëfinale. Finalja ishte parakoshme, si më thën. Partizani, siç e dim, nuk ka ndonjë ekip të fortë për kampionatin shqiptar, deri momentalisht ndoshta mund të forcohen me lojtarët tuaj, por siç e tham, finalja ishte ajo Tirana-Vllaznia. Ndërkohë, gjatë gjithë këti kompeticioni, si e pe skuadrën, është gati për vrapimin e gjatë, pra për kampionatin dhe për kupat e tjera? Po mendoj që është gati, duan e riparuar dhe disa gjëra tjera. Besoj se kemi kohë dhe 2 javë që është afati i fillimit kampionatit. Ne mendoj që gjatë kampionatit do arrim në objektivat ku jemi. Duhet ta themi fakt që sot jemi të tre shumë gjatë në studio dhe po ndihemi mirë që kemi ka njerëz edhe më gjatë se ne, si gjithmonë kanë thënë, nuk e diet kanë thënë ty si është koha ti lart, po normale, është normale. Është gjë normale. Ka ndikuar disi pandemia në grumbullimet që ju keni bërë për sa i përket stërvitjes, keni patur vështirësi për shkak të kësaj situate të jashtëzakonshme? Pandemia ka ndikuar shumë, sidomos vitin e kaluar që siç e dinë gjithë që kampionati basketbolit u ndërprenj gati rreth 1 vit. Ajo ishte një periudhë shumë e vështirë, do të them, për basketbolin shqiptar. Besoj se ka bërë hapa mbrapa në të gjitha aspektet, por që jemi të lumtur që nisi dhe shpresojmë që mos ndërprehet më. Endrit, ndërkohë, një nga projektet më ambicioze që është firmosur është edhe ai Ligës Unike. Gjithsesi, që pas firmosjes ka patur paqartësi mbi mënyrën se si do të zbatohet, ndikuar ndoshta edhe nga pandemia. Do të ketë Ligë Unike gjatë këtij sezoni? Si janë bërë planet për këtë temë? Liga Unike do të vazhdojë normalisht. Di që javës tjetër do të hidhet edhe shorti, ku do të dalin ndeshjet. Por me sa morëm vesh dje në stërvitja, në kanë thënë që më duket se kush do të luaj në Ligë Unike, vaksinimi me detyrim, sepse do bëhet vajtë e ardhe Kosova. Dhe lojtarët? Nuk e dim tani, po presim në gjarë si të zhvillon se disa nuk pranojnë vaksinohen, disa janë vaksinuar, disa të e kemi kalum dhe se dim që do shkën. Pra për këtë çështje urdhri është i prerë, po themi. Po nuk është akoma zyrtare, dhem na erdhën disa fjalë, por që të shohim deri në derisa të dalin zyrtarisht gjitha. Endrit, ju keni luajtur edhe në Kosovë, një basketbol që është disi më elektrizues, besoj pajtoheni me këtë, ndikuar ndoshta edhe nga prania e shumtë e tifozëve në sala sportive. Do të mësojmë nga Kosova kësaj radhe, mendon se vjen një eksperiencë pozitive? Po siç di, në Kosovë sallat janë gjithmonë plot, domethënë njerëzit nuk gjen dot bileta atje, aq i madh është interesimi. Duhet të them që edhe në vitet e fundit, sidomos kur ka qenë Vllaznia, Tirana në formë para 2-3 vitesh, arritin të mbushnin sallat. Për çfarë po ndodh për momentin që nuk e kemi këtë interes? Për momentin është edhe pandemia, siç dihet, që momentalisht nuk lejohet me rregull.
në ambientet mbyllura, se në stadiume me stadion kanë lejuar tifozët. Në ambientet mbyllura akoma s'ka ndonjë urdhër që të lejohen ose paktën të jetë kapaciteti përgjysëm. Tani po presim si do të veprohet ligën unike, se siç dihet luajmë me Kosovën dhe atje tifozët janë shumë të interesuar. Ndërkohë, se i përket basketbollit, në tërsi duket sikur Kosova ka një farë kulture edhe për zhvillimin e basketbollit në komunitet, siç e thash publiku është më interesuar, mendon se ka nevojë për fushata të rëndësishme dhe në Shqipëri për ta përcjellë të dashuri për sportin? O, siç dihet atje basketbolli për mua është sporti i parë, momentalisht në Kosovë, jo momentalisht, por ka qenë. E dashurojnë më shumë basketbollin se do të them se në Shqipëri. Në Shqipëri, për mendimin tim, jo vetëm për mendimin tim, po siç dihet sporti i parë është futbolli. Dhe besoj se dhe njerëzit dhe sponsorat në përgjithësi janë fokusuar më shumë te futbolli në Shqipëri. Po shpresoj që me ndonjë ligj që thuhet që do bëhet ligji i sponsorizimit për sportet, ketë një zhvillim më të madhë. Ka të rinjë që dëshirojnë të përfshihen në sport në basketbolin në Shqipëri, të rinjë që i hasë në përdiqëmëri që ndodhë të duan të trajnojnë dhe pse o të bëjnë profesionist duke luajtur me i skuadrët saktuar, apo janë më të orientuar në sportet e tjera? Jo, në Shqipëri interesimi është i madhë, sidomos të të rinjë. Mu me sa kam parë gjithë salat e shkollave janë plot me fëmijë dhe të rinjë që duan të luajnë basketbol, por është ai problemi që vazhdojnë deri në një farë moshe dhe pastaj stepen. Të rriqen, sepse siç dihet kushtet dhe të gjitha, domethënë. Endrit, në pyetjet fundit për Tiranën, duket se është një ekip i rinovuar me afrime, rikthime. Si po ndihesh aktualisht tek Tirana? Pak më parë u shpreh që ishte një kthim në shtëpi për ju. Po Tirana është shtëpia ime, siç dihet. Kam kaluar disa vite atje të mira dhe kam dalë disa herë kampion. Rikthimi ishte shumë i këndshëm, kisha disa shok të ekipit që kam pas dhe shumë vite më përpara. Duhet të them që ishte një gjë e lehtë, domethënë, tamam si një rikthim në shtëpi, domethënë, pa probleme, pa nevojë të ambientohem sepse ishte një. Pra kjo pjesë nuk ka qenë e vështirë. Ndërkohë ana sportive, pritshmëritë. Pritshmëritë dihet, këtë vit Tirana i ka pritshmëritë për të synoj titullin kampion. Nuk e di sa do arrim se është herë të flasim, por që ekipi po punon dhe ekipi është formuar në atë nivel që të synoj fitimin e kampionatit. E qartë, Andrit, ne të falenderojmë që ishe në studio. Falenderojmë që më dhe ju.